Bismillahirrahmanirrahim. Në emrin të Allahut të gjithë mëshirshmit, mëshirbërësit. Falënderimet, lavdërimet tona gjithmonë qofshin për Allahun xhalla shanuhu. Salatët, selamet, përshëndetjet tona i dërgojmë pejgamberit Muhammed alayhi salatu wassalam. Familjes së tij, shokëve të tij të ndershëm dhe mbarë atyre që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar të shikues, vëllezër dhe motra, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duke lutur të madhin Zot që ky iftar që e bën, këtë ditë e agjerimit që e bëm, Allahu xhalla shanu të na ketë pranuar tek ato shënimet që i mbajnë me laçet dhe të jemi prej atyre që kur dalim para tij në ditën e gjykimit, ta meritojmë shpërblimin e asaj dere nga hyn xhenetlit, nga dera e Rayyan. Po mundohemi po çdo natë të kemi mysafir me të cilët bashkëbisedojmë këtu në studion e improvizuar të RTV-s nga konaku i xhamisë Sinan Pashas. Bashkëbisedojmë për temat, hallet, cilat me të vërtet kemi nevojë në herë. Bisedat cilat ka nevojë çdo kush, madje edhe xhamatliu më i thjesht, madje edhe ai që ka lexuar, po edhe tjetër që nuk ka lexuar fare. Prandaj, sonte do të bashkëbisedojmë me mysafirët e mi këtu në konakun e xhamisë Sinan Pashas për marrëdhëniet ndërnjëzore, temë për cilën sonte kemi ftuar në studion tonë pra kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame në Pej, jam mësuar të them prezant, kryetari i Këshillit Bashkisë Islame në Pej dhe antari kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, hoxha nderuar Musli Efendi Arifaj. Hoxha Efendi, mirë se keni ardhur. Gjithashtu sonte me neve është edhe kryemami i Këshillit Bashkisë Islame në prezant, doktor Orhan Efendi Bislimaj. Orhan Efendi, mirë se keni ardhur. Mirë se jeni. Hoxha Efendi, Ramazani kaloi më shumë se gjysa, sot dita e 16. Dhe me të vërtet, po thuj se këtë vit Ramazani më i zbehtë, më i zymt, ato aktivitetet të cilat nuk i kishim si vjet dhe të cilat po na mungojnë, jo vetëm në përxhamia, po na mungojnë edhe në shtëpi, po mungon ajo kënaqësia e lezetit të Ramazanit, sikur po na del si ma thatë. Kështu po i ndim veten, po i ndim në shoqërinë përgjithësi këtë Ramazan. Në prezent këtë atmosferë, si vjet me të vërtet atmosferë shumë e vështirë. Marrëmendja që e njëjtë atmosferë dominon edhe në Pej, pra në qytetin e juaj Ramazanit si vjet. A ka lëvizje diçka tjetër pra sa i përket atmosferës Ramazanit në Pej, apo e njëjta situatë edhe atje, pa kurrë ndryshimi? Bismillahirrahmanirrahim, wa bihi nasta'in, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi sallam. Spari dëshiroj të përshëndes ju edhe teleshikuesit e TV-s me përshëndetjen e banorëve të xhenetit. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Quroj ju dhe stafin që siç e thatë një Ramazan pak më ndryshe se Ramazanat tjerë, po i freskoni xhamatlit ton me tema për më të ndryshme, me tema që janë shumë me interes për muslimanët e këtij nënçi dhe këtij vendi. Thotë se atmosfera e Ramazanit më i mend prej viteve të kaluara, besoni sonte u ndjeva ndryshe edhe në Prizren, sepse në vitet e kaluara kur kemi pas rastin edhe kemi pas nderin, kemi ardhur dhe kemi vizituar Prizrenin, qoftë për iftar, qoftë për ndonjë shëtitje të rastit mas namazit taravive për me pini kafe në Shadërvan, kemi vrejt një atmosferë të jashtëzakonshme, këtë ndryshe nga kjo. Disi sonte u ndjeva ndryshe në Prizren. Kjo është hera parë që ndihem i tillë, sepse edhe xhamia në cilën jemi falë ka qenë gjithmonë e mbushur me xhamatli, sidomos në kohën e namazit, kur thirrë ezani, po edhe lëvizja e njerëzve në qytet, edhe atmosfera, edhe ato urimet, edhe ato duat, edhe ato lutjet që i kemi bërë për njëri tjetrin në takimet tona të rastishme në rrugë, me të vërtet na bën me mendu se është ndryshe, edhe pse të falenderu të madhin Zot Gjellëshanu, ne si musliman, xhamia është vend i vlerave, është vend ku namazi fiton shpërblime, i dim prej sunetit pejgamberit alayhi salatu wasalam, namazi me xhamate ka vlerën 27 namazeve që falen vetën. Gjitha këto puna mungojnë, është natyrshme mirë, por alhamdulillah, Islami ka dhënë çdo gjë zgjidhje. Prandaj thot Allahu xhalla shanu ma ja'ala Allahu lakum fi dini min haraj. Në këtë besim Allahu nuk ka bë rrugë të mbyllura, po gjithmonë ka zgjidhje. Prandaj kemi zgjidhjen më të mirë kur pejgamberi alayhi salatu wasallam këtë konvers thot ju'ilat li ardha masjidan wa tahura. Mos bë toka kudo që jam e pastër edhe xhami ku mund të falem. Prandaj
shtëpitë tona kësaj radhe e luajnë rolin e dyfisht. Rolin e shtëpive të cilat në ka pejgamberi sa sam në ka tërheq vrejtjen mos me i bë me hexhure ose mos me i bë të thata prej namazit sikurse vorrezat, por në këtë rast edhe pozicionin e xhamis, sepse në shumicën e shtëpive tona unë flas për vetveten, maj mend që me vite nuk kam pas rast me të butë gjithë antarët e familjes dhe mu falë me xhamat. Besoni këtë kënaqësi nuk do ta kishim përjetuar në rast se nuk do të ishim sprovuar me këtë që po sprovojmë me këtë pandemi, që lutim Zotin e Madhëshën Xheleshanu që popullin tonë dhe gjithë njerëzit ku do janë botë t'ja u lehtësoj, ta kalojnë me sa më pak pasoja, të vdekurit Allah Xheleshanu t'i shpërblej për vujtjen edhe t'i tej kaloj për ndonjë lëshim të mundshëm, dhe sa të gjallë t'i shpërblej për vujtjen e smundjes edhe tej kalimit të saj. Po Efendi, jemi tek tema e marrëdhënieve ndërnjerëzore. Kur po flasim në përgjithësi për ibadetet, dikush mendon se ibadeti sa adhurim nuk kupton vetëm ato gjërat të cilat duhet me shku vetëm në xhami me i kry, ose veç kur vjen Ramazani dhe mas Ramazanit me haru. E tash marrëdhëniet ndërnjerëzore patjetër që njerëzit kanë obligim të përzihen me njëri tjetrin, të rrinë, bëjnë muhabet, të shohin hallin dërt e njëri tjetrit. A është kjo në të njëjtën kohë edhe një gjë që kërkon edhe Zoti, pra është edhe obligim fetar që të përzihemi dhe të kajmë hallet dërt të njëri tjetrit? Farok Efendi, shpesh herë muslimanët e kanë kuptuar, po them, jo drejt ose e kanë kufizuar tepër çështjen e besimit dhe të islamit. Kur them ashtu, ne kemi kufizuar islamin në ato 33 kushtet ose shartet që i njohim. Ose kemi islamin në 5 shtylla, imanin në 6 shtylla. Gjë që kur themi shtylla, ne nënkuptojmë një çështje që pa cilën nuk mund të kompletohet nëse flasim për diçka konkrete. Nuk mund të kompletohet. Mungesa e njërës shtyll nuk mund ta kompletoj. Mirë po, islami nuk përfundon me 5 shtylla, as imani me 6 shtylla. Sepse kemi hadithin e pejgamberit alayhis salatu wasallam i cili thot imani është 60 e sa deg. Me larta prej saj ose kryesoja prej saj është besimi, me besu Zotin Xheleshanu me të gjitha konditat e të gjitha format e besimit. Tu e zhvesh Allahin Xheleshanu për gjitha atyne të metave që ja kanë vesh të tjerët. Tu e dhon vendin meritor të krijuesit absolut, rregulluesit absolut gjithësisë. Do thon ai besimi i vërtet është shkalla e parë. Edhe përfundon me atë të fundit që ka të bëjë me cilët, me marrëdhëniet ndërnjerëzore. Me ulta me hjek një pengesë për rrugë. Pengesa për rrugë me çka ka të bëjë? E para ka të bëjë me edukatën, me atë pjesën e parë të imanit që është besimi në Zot, i cili na urdhëron me qenë besimtar që duhet ta trajtojë mirë tjetrin. E në këtë rast me ulta e atij besimi, e asaj marrëdhënie ndërnjerëzore është me hjek një pengesë për rrugës njerëzve. Çfarë do të jetë ajo? Qoftë e madhe apo e vogël, qoftë e rëndësishme apo pa rëndësishme. Mirë po hyn pjesët e imanit, që do thotë imani nuk përfundon në 5 sharte. Po vazhdon, sikurse Islami, po e përmend një sa për ilustrim një hadith pejgamberit alayhis salatu wasalam, musliman është ai i cili janë të shpëtuar muslimanët e tjerë prej dorës tij, prej gjuhës tij, ndërsa muhaxhir i është ai i cili ka hjek dorë për gjitha veprave të liga. Do thot, nuk po kufizohet vetëm 5. 5 janë shtyllat që s'bën pa to. Nuk mund ndërtohet një gjë pa mungesë njënën për shtyllave. Mi po nuk përfundon aty. Prandaj, edhe çështja e Islamit tu është përmendur për shumë, jo sigurisht e keni lexuar për shumë libra dhe për shumë ligjërata ndryshme Islami është përmend e dinu husnul muamele. E kanë përmend si hadith. Në kuptimin që është manaja ose kuptimi është sahih, sepse Islami e ka çat kuptim. Islami i vërtet e jep rezultatin edhe shihet atëherë kur ne në marrëdhëniet tona dhe njerëzore jemi korrekt edhe jemi konform asaj çka kërkon Allahu dhe na ka mësuar Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Sepse falja namazit në xhami është farz individual i cili ka të bëjë mes teje mes Allahut. Është shtyllë për shtylla, e mora se shtyllë për shtylla të Islamit. Mirë po, me dhon rezultatin namazi yt e jep në rrugë kur i takon të tjerët. Sa kime qeni sinqert, a kime dëshmureshëm, a kime shpif për tjetrin, a kime mbroj tjetrin, a kime përkra tjetrin,
a kemi mbrojt për ushqimit me mall halal, a kemi ushqy familjen me mall halal, të gjitha këto kanë të bëjnë me marrëdhëniet ndërnjerëzore që i kemi. Mirë po këto, namazi e rezultat, të gjitha këto shtyllat, namazi, agjerimi, duhen të japin rezultatin të fillu prej shkallës parë, prej atij pozicioni ku na jemi në mes. Pozicioni i mesit është, ne kemi fëmijë, familje, edhe kemi prind, që prap janë familje. I kemi prind, që janë sebepçart e parë mas Allahut që ne jemi në dynja, i kemi fëmijët ose pasardhësit tonë që ne jemi sebepçart e parë mas Allahut që ata janë në dynja. Pastaj, ne gjithmonë kur synojmë me punu, me bën një vepër, një punë, e synojmë më të mirën. E synojmë më të mirën, edhe shumë normale. Kur e ndërtojmë bazat shnosha, që është në mëson Allahu dhe Rasulullah sallallahu sigurisht se kemi qenë më të mirë. Prandaj pejgamberi sa ne kemi shumë lehtë. Marrëdhëniet tona ndërnjerëzore, marrëdhëniet në familje, në rrethin e gushtë, shoqërinë ku jetojmë, pejgamberi sa ne ka dhënë mësimin, ne ka dhënë mostrën se si duhet të jemi. Ka thonë më i miri prej jush është ai i cili është më i miri në familjen e tij, ndërsa unë jam më i miri në mesin e jush sepse jam më i miri në familjen time. Shumë e thjesht, formulë shumë e thjesht. Kur them kështu, ne i kemi fëmijët në shtëpi. I kemi bashkëshortet tona në shtëpi. Fatkeqësisht kohëve të fundit po shoh bilen bisede sipër, nuk jam sigurt tash mos të marr shumë serioze këtë kuptimin se ku e kam dëgjuar biseden, po prej burimeve të sakta, këto ditë të fundit kemi të rritje të dhunës në familje. Dhunës. Ekspertët e lamis e shpjegojnë për shkak se të mbylljes së pandemisë. A duhet të ishte një gjë, a duhet ndodhte një gjë e tillë me muslimanin? Përkundrazi, muslimanit ju është dhënë rasti i artë me dëshmu veten para Allahut edhe pa familjes tij se është i mirë. Me eduku fëmijët e tij, me eduku familjen e tij, me u kushtu kohën të cilën ju ka hyrë hak në të kaluamën, ndoshta për shkak punës, për shkak obligimeve, e shpesh herë për shkak të arsyetimeve më banale se ka qenë të pi një kafe me një shok. I cili ndoshta edhe nuk ka qenë shumë i rëndësishëm. Ju ka hyrë hak familjes. I ka ardhur koha me kthy hakun e familjes. Spari me eduku fëmijët. Me ju mësu atë çka fëmijët mas lehti edhe mas miri e trashëgojnë për i prindve. Në jetën e përditshme i shohim fëmijët kur e bën një veprim shpesh herë, e pyet pse e bën këtë, thotë e kam pa babën të bë, ose e kam pa nonën ose vllaun më të madh. Shishoni për cilët edukatën, ndërsa ky rast është rast si thon i papërsëritshëm për me zhvillu marrëdhëniet tona në familjet tona, me dëshmu se jemi të mirë për familjen e me këtë me qenë më të mirë synimi kryesor që është me qenë më të mirë. Pastaj më kthy te pjesa tjetër, të cilat janë prap familje e ngushtë, nuk mund të jenë të lartë, sepse janë mesin e dy parëve. Janë prindet tonë. Është e tmerrshme kur lexojmë nëpër gazeta ose shohim nëpër televizione se prindi është dhunu psikikisht apo fizikisht prej evladit, prej pjellës tij. Ndërsa na e dim se sa është e vlefshme sa pozite në Islam ka prindi. Allahu xhallahu po thotë na ka urdhëruar me i bë ibadet Allahut edhe të jemi të mirësjellshëm me prindrit tanë. Shishoni, e ka krahasu ose e ka rendit me njëherë mas madhrimit ibadetit Allahut mirësjelljen me prindrit tanë. Ata që i kemi mas afërmi, shishoni, në shumicën e rasteve jemi në një shtëpi, ulemi në një sofër, e kemi rast me ata që kemi asafër, me ata për cilët kemi shpërblim. Ti ushqejmë mirë, ti veshim mirë, ti dojmë e ti respektojmë, sepse, thot pejgamberi sa të thëmë, sadaka me mirë, me vlefshme, me ndeshme, është sadaka e njeriut në familjen e ti. Shpeshere prej nesh, ndoshta, harrojmë që i kemi prind. Ose harrojmë që fëmijët tonë, harrojmë që fëmijët tonë, me pyet ajo në kthy me kohën shtëpi. Disa prej nesh, pse disa fëmijë janë më të shkath, edhe bin të mira materiale në shtëpi më shumë, i injorojmë të tjerët. Me dhurata, me dhonje, me dashni, me afrim, me pozicionim në pozita udhëhece sepse ka biznise familjare, e pejgamberi sa thon na ka mësuar se kjo një gjë e tillë nuk është e pranuar, nuk është e lejuar në Islam. Ka një njeri te pejgamberi alayhi salatu wasalam, edhe është lavdu para tij se i ka dhënë dhuratë njërit prej fëmijëve të tij. Pejgamberi sa thon e ka pyet, a ki fëmijë të tjerë?
Thot po, ja Rasulallah, kam edhe 10 tjerë. A ju ke dhonë edhe tjerëve? Sa i ke dhonë këti? Thot jo, ja Rasulallah. Thot shka edhe mos u kthem me ardh të une derisa nuk u ke dhonë të gjithë dhe njej. Shisheni, kjo ndikon në edukatën familjare. Shpesh herë ne ankohemi ose ulemi edhe bisedojmë prind po zonë mes vete, ose me tjerët bisedojmë edhe mundohem me gjithë fajtorin pse ky fëmijë po sillet kështu, ky evlad po sillet kështu ose pse kështu. Ka një herë mundohem mi alon fajin ndaj allarve, se kanë gjohë prej tyne, gjenin e ka përcjell. Të tjerët ju kanë gjohë agjallarve, të tjerët ju ka gjohë gjyshve, të tjerët nuk e di ku i ngjau, hekin edhe përgjegjësi. Mirë po në shumicën e rasteve, të parashtu rastet ekstreme ose ato rastet që janë jashtë rregullave. Shumica e fëmijëve e majnë me vete edukatën e prindve dhe të familjes. Prandaj në rast se fëmijët kanë sjellje devijante, atëherë faji kryesor bien familjar. Në prind që janë vija e parë e frontin kuptimin e edukatës, sepse shpesh herë marrëdhëniet që i kemi në familjet ngushme familjar ton, me fëmijët ton, kanë herë janë marrëdhënie shumë të vrazhta. Ato e nxisin vrazhdsinë edhe ngulisin varësin të fëmiu. Ndoshta janë tepër tolerante. Ato i lën hapësinë devijimeve tjera që mund t'i absorbon edhe t'i thisë prej shoqërisë. Prandaj këto dy raste, nëse dëshirojmë që jemi më të mirë të kemi rastin, pejgamberi sa më dha edhe mosin edhe na tregoi vendin. E pa kushtueshme komplet, pa kurrë shpenzimes, as materiale, as fizike. Përkundrazi, vetëm mundin ose energjinë që ta ka fali Madhi Zot me çun vend dhe është e mjaftueshme. Prandaj unë çuditem shpesh herë për fëmijët që hekun dorë prej prindve. Subhanallahu, kur shpesh herë njeriu na lexojmë edhe na jemi bërë rob të këtyre leximeve, sa kur lexojmë një gjatë tillë, disa herë më ka shkuar mend tregimi i Ibrahimit alayhi salatu wassalam, raporti i fëmijës me prindin. Ne dim Azeri e ka dorëzu Ibrahimi alayhis salam, e ka mohu. Kur e kanë pyet kush i ka thyr putat, ka thonë innahu fatan yuqalu li Ibrahim. Është një fëmijë ose një djalë i cili ka emrin Ibrahim. S'ka thonë është jemi. Baba i tij domethënë Azeri. Azeri. Edhe pse në shumë rivajete është transmetuar se ai s'ka qenë baba i tij real, mirë, po meqense se Kur'ani e ka përmend, të tillë ne e pranojmë si të tilla, nuk ka nevojë të him detale, mirë, po esenca e kësaj çka duhet të them, ai kur e ka prek në interesin e tij ka hjek dorë për pjellës tij. Shiqos fa prindi. Mirë, po shiqos fa djali Ibrahimi. Allah xhalla shanu thotë: "Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa da'wiyah." Istighfari Ibrahimit alayhis salam për çka ka qenë? Ja ka dhënë besën babës, se unë kam e lyp falet Allahu për ty, edhe ka realizu. Jo me pështu po ja ka dhënë besën, e si e vlad i besës, shishoni çfarë sjellin. Pastaj kemi rastin e Nuhit alayhis salam. Tjetra, prindi i devotshëm, i ndershëm, i rregullt me fëmijën e tij. Kur ka fillu anija e Nuhit me ecë, edhe ka met jashtë anijes vetëm djali, ai po thotë ja bonej erkan mana. Hyp me neve. Pështon. Ai po thotë prap me ignorant, prap me mendje madhësi. Unë hypin kodër dhe s'mrin ujë aty. Ai prap po i thotë, s'po i thotë shko, që thot populli unë, falin shpreje, theje qafën. Po i thot prap, nuk ka shpëtimtar sot prej caktimit Allahit, veç ato që e ka shpëtu Allahu. Po i tregon se kjo është e fundit, s'ka shpëtimtar tjerë. Prap nuk po i thot shko theje qafën. Po i thot çka? Hajde me nese do, s'po hek dorë, dhe pse një prej kundërshtarëve kryesor. Edhe ky tjetri si prind pe dorëzon. Shiqoni ku mrin mos besimi. Prandaj me kultivu besimin në familjet tona, në shtëpitë tona, në jetën tonë të përditshme, atëherë të gjithë njerëzit kanë të drejtë te ti, edhe ty i jep të drejtën kur e kanë ata hak në qoftë pasuninë tonë, në qoftë pushtetin tonë, në qoftë në ato punën tonë, s'po di si ta them, bizneset tua tjera. Prandaj Islami e jep rezultatin e vërtet atëherë kur ne e shtim punë. Jo kur ne e kufizojmë, e burgosim vetëm në xhami ose vetëm në një vend ku duhet patjetër me qenë musliman, ndërsa pjesën tjetër e kemi komplet të kundërtën e asaj.
Prandaj rezultatet e namazit, rezultatet e islamit, rezultatet e imanit e jepin frytin e plot, e jepin kur dalim prej në shoqëni dhe kur ballafaqohemi ata, sepse po të ishte ashtu atëherë s'kishme pas nevojë për norma as të çitblerjes, as të martesës, as të vdekjes, as të kamatave, as po mendoj as trajtimit, se tash ne kemi edhe në aspektin bujqësor, trajtohen të mbjellat, si duhet trajtohen, si duhet ndahen, si duhet, më thënë, kur është koha, kur mund ndahen, kur mund shiten, gjitha këto Islami na ka dhënë zgjidhje, prandaj Islami kompletohet edhe merr vlerë atëherë kur marrëdhëniet tona ndërnjerëzore janë komplet të ndërthurura, ndërlidhura me atë që na mëson Allahu dhe porosit Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Prandaj edhe ajo namazi jon, edhe ngjinimi jon e marrin kuptimin, sepse atëherë e kemi kompletu pjesën praktike edhe të ibadetit. Thëmë mos me kufizu besimin vetëm në to shtyllat e ibadetit, sepse të gjitha janë ibadet. Edhe muamelatet ose marrëdhëniet ndërnjerëzore, edhe ato janë ibadet. Edhe ato janë ibadet. Mirë po, ato e forcojnë pjesën tjetër që është ibadet, sikurse namazi është ibadet i drejtë për drejtë, sikurse që namazi ngjinimi e të ngjashme. Gjithëndim e vërtet ato marrëdhëniet ndërnjerëzore duke filluar pra saj familjare, pra janë shumë me rëndësi që ndoshta dikush edhe i ka haruar. Mirë po, mund themi që ka ra edhe kjo pandemi e gjatë këtyre ditëve të izolimit, sa do pak marrëmendja është bën një farë kthese e madhe tek familjarët, qoftë burri për gruan e tij, për fëmijët e vet, po edhe përmirësimet e raporteve ndërmjet dy palëve ka, edhe pse është edhe ajo negative që përmendet, pra edhe unë familjare ka nga gjitha anët, por ana pozitive më e madhe është kthy sërish ai besimi, është kthy sërish ai muhabeti, është kthy sërish ajo dashnia si ka qenë përpara, sepse na e dim, pothuajse jemi bërë si robot, del njëri në mëngjes në 6 në 7, kthehet në 8 9 natës. Edhe kur të kthehet i lodhshëm s'ka kohë as për muhabet, as për dashni, as për gjana me pyet në herë, mi marr si në raport ose me bisedu me fëmijët e vet. Mirë po, edhe ky izolim, ky karantinim se do pak ka shërby anën pozitive në këtë aspekt, pra raportet, përmirësimi raporteve në familje. Ora në Efendi, me të vërtet, kur flasim për marrëdhëniet ndërnjerëzore, ajo që po më intereson të marr për jush mendimin, cilat janë ato parimet besimore, cilat thret feja islame në marrëdhëniet ndërnjerëzore. Bismillahirrahmanirrahim. Faleminderit për pyetjen. Faleminderit edhe kryetarit të Këshillit të Bashkisë Islame të PE-s, hoxhës së nderuar Mustafa Arifaj, për fjalët e ëmbla, për desin e mirë, se unë do të lidhem aty ku ala hoxha, se shumë kush i mendon që feja është koncept i thatë, edhe kufizohet vetëm brenda xhamisë, e për këtë pjesën e marrëdhënieve ndërnjerëzore nuk para shef apo nuk ka zgjidhje. E më bëri përshtypje që tha se edhe kjo pjesa tjetër është ibadet, edhe nëse nuk është sikurse që është ibadeti i namazit edhe i agjerimit apo ato që janë të ligjësuara në islam. Më bëri në një farë aspekti më inspiroi se kjo është një provë. Kur kemi qenë nxënës në matematikë, kur e zgjidhim një detyrë, në fund i aqiqmi provën. Nëse prova e thonte atë që duhet të ishte e sakt, atëherë merrem si përfundimtare, se zgjidhja e asaj detyre është në rregull. Do të ishte shumë e kotë, komplimentuese për një besimtar, për një qytetar, për një musliman, nëse është i rregullt në kryerjen e ibadeteve të ligjësuara në islam që i kemi, e në anën tjetër në jetën qytetare, në marrëdhëniet ndërnjerëzore, në marrëdhëniet familjare, nuk është i sjellshëm, nuk është korrekt, nuk është qytetar i ndershëm. Kret esenca, disa emisione të kaluara kemi përmendur ndoshta pak si shpesh, por edhe në këtë kodobi.
E gjithë esenca e fesë së Allahut, e gjithë esenca e dërgimit të pejgamberit alayhis salam, ka qenë vetëdijsimi wa'budullaha, adhuroni Allahun dhe mos i bëni shirk atij. Por në anën tjetër edhe vetëdijsimi për të qenë njerëz të ndershëm, qytetar të ndershëm në jetën praktike, në jetën konkrete. E për ato parimet që po flisni ju, është shumë e vërtetë se secila edhe feja apo edhe fakulteti që kemi kryer na e ka atë pjesën teorike. Po dhe të gjitha disiplinat e kanë një pjesë teorike. Unë mbaj mend nga fakulteti, kam pas disa kolegë që kanë qenë në fakultetin juridik, edhe nëse i shohish, ata asgjë s'kan mësu atëherë për atyre lëndëve që mund të hyjnë në gjykatë. Për dallim prej punës gjykatës. As kanë pas ndonjë akt gjykim, as kanë pas ndonjë akt vendim, apo padia ku ta di. Ama gjithë kohën kanë mësu... Aty bazaminte e kanë formuar. Po pra, gjithë kohën kanë mësu për teorinë e së drejtës. Aspekt brumosja teorike. Kretë shohim na një gamë madhe e ajeteve, e haditheve, vetë shembulltyra pejgamberit alayhis salatu wasalam, ndikon në formimin e konceptit besimor, ajo teoria që duhet ta kemi, njohja problematikave, e pastaj varet prej asaj të moralshme së njeriu se si do ta aplikojë në jetën praktike. Por është problem kur dikush nuk e ka pjesën teorike, kur nuk din se si të sillet. Ai nuk mund të sillet drejt, se nuk di si të sillet. Për shembull e përmendi hoxha, nëse dikush sikur të mos ishte ai hadithi pejgamberit alayhis salam që i ka thonë se shko edhe kthjellu me të gjithë fëmijët në saj, jo vetëm nëse favorizosh dikën, e tjerët jo, atëherë ke bë padrejtësi. E ke ngjall një farë xhelozie brenda fëmijëve kështu. Ama kur ndeket çfarë do të thotë pjesa teorike? Në atë moment po të ndeket hadithi pejgamberit alayhis salam, e çfarë duhet bësh? Na ka thonë ti edhe shkosh të përmirësosh veten. Apo nëse e dish paraprakisht vetë se nuk e bësh një gabim tillë. E në këtë drejtim shqyqës Zotit është Kur'ani që i ka dizajnu mirë e qartë se si muslimanët duhet të sillen në jetën praktike në marrëdhënien ndërnjerëzore. E para si parim kryesor që na bën neve të jemi të vetëdijshëm edhe të hekim ato xhelozirat e brendshme që mund ta kryen nga brenda, është se Allahu të gjithë botën, gjithë shoqërinë, gjithë njerëzimin e ka krijuar prej një babe, prej një nane. Ja eyyuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. O ju njerëz, pra nuk është drejtuar Allahu veç muslimanëve. O ju njerëz, ne juve u kemi krijuar për një mashkull e për një femre, pra për një babe, për një nane. Edhe ju kemi ndarë në popull, në fisje, lita'arafu. Allahu këtu na thotë se prejardhja juaj është për një burimi, për një babe, për një nane. Në një farë aspekti bëhet fjalë për një vllazëri të gjithë shoqërisë njerëzore në gjenezën tonë, sa do të qoftë e largët kjo. Edhe jemi njësoj, jemi njerëz. Por parimi i dytë, se këto janë shumë të gjëra nëse ndalemi, parimi i dytë. Nëse njerëzit kanë mosmarrëveshje ndërnjerëzore, nëse njerëzit shpeshherë nuk kanë raporte të mira, marrëdhënie të mira ndërnjerëzore, ku e bazojnë këto? E bazojnë ose në diversitetin etnik, ose në diversitetin fetar, ose kulturor, të rasës, të gjinisë e kutadi tjera, në sa do që ka ato. Pra, këta i madhi Zot muslimanëve ja ka sqaruar. Walau sha Allahu laja'alakum ummatan wahida. Allahu ka dashur që njerëzit t'i bëjnë kësaj. Disa muslimanë, të tjerë të krishterë, të tjerë në atë feje, të tjerë me këtë kulturë, të tjerë me këtë etni. Këtë diversitet që ekziston brenda shoqërisë njerëzore është për asaj shë Allahu, për asaj dashjes e vullnetit të Allahut.
Na nuk mund t'i shtim syng kësaj edhe ta xhelozojmë Allahun, pse nuk i ke bërë gjithë shqiptar, pse nuk i ke bërë gjithë musliman, ose tjetër i thot, pse nuk i ke bërë gjithë turq, ose ai ku ta di ta shpreh se cilët kënd vështirë të komsibeve të feve të ndryshme. Është vullnet i Allahut. Edhe kjo është parim shumë që neve na qason një rrugë, se me që Allahu i ka bërë një jetë kësaj. Atë çka? Pse ne të mos kemi marrëdhënie të mira? E parimi i tretë është ai parimi i drejtësisë. Parimi i tretë është ai parimi i drejtësisë, edhe mbi këtë parim mbi dy parimet, parimi i tretë duhet ndërtohet edhe në koncepti i tolerancës, i mirëkuptimit, i marrëdhënieve të mira. Dhe ne shohim se me që hoxha foli për ato aspektet pak edhe në brenda muslimane, në brenda familjare, unë po them që veç shembulltyra pejgamberit alayhis salam nuk na duhet tjetër se si ndërtoi ai raporte me hebrenët, me qifutët, me të krishterët, me fetë e tjera, me etnitë e tjera, me flisit e tjera, si ndërtoi ai raporte, si arriti të gjitha barrierat brenda shoqërore që i kishte, t'i rrafshoj e ta unifikoj shoqërinë në një shoqëri të vetme, në një bashkësi të vetme. Bile edhe në kartën e Medinës është qyt ummet që historiografët e kanë analizuar, sikur me thonë sot se koncepti ummet ka dallim në Kur'an kur është përdorur, por në kartën e Medinës është quajtur ummet. Edhe pse brenda këtij koncepti të ummetit ishin edhe jo muslimanët. Pse pejgamberi alayhis salam e shkroje dhe quajti atë bashkësi qytetare ummet, popull. Pra popull, një popull i përbashkët. Duhet njëri tjetrit ta respektojmë diversitetin, që respektojmë mendimin, që respektojmë kulturën, por të gjithë do të sillemi brenda një areali të drejtësisë. Edhe çka tha pejgamberi alayhis salam? Nëse një musliman, përveç se janë shumë hadithe që i motivoj marrëdhënien ndërnjerëzore, ndërfamiljare, ndërshoqërore, i motivoj shumë se si duhet sillemi. Por në një moment tha, nëse një musliman i bën padrejti një të krishteri, për shkak të përkatësisë të tij fetare, unë do të jem avokati i tij në ditën e gjykimit për hakin që i është marrë atij të krishteri. Aq shumë ka shku sa që i ka dhënë rëndësi të madhe dhe na e dim se atë hadithin e muflisit detyrimisht marrëdhëniet e mira ndërnjerëzore janë të domosdoshme se nuk do të hinë hak tjetrit. Nuk do të hinë hak tjetrit, se me shku te Allahu me hakin e tjetrit është shumë e rëndë. Faleminderit. Me vërtet, ato parimet besimore na bëjnë që nëse i përmbahemi ato tri parimeve, sa do pak pra jetën tonë, të mos rrshasim edhe aq lehtë sa të binë ndonjë në humnerën aty ku ston me na pa jo veç familja, po as Zoti nuk është knatësi me neve. Hoxha Efendi, filluan të na vinë disa pyetje. Një pyetje që më bani përshtypje dhe është lidhur me temë. Njëri për teleshikuesët tanë thotë, ditët e sotshme të pak janë ata njerëz që mund të kemi marrëdhënie të mira ndërnjerëzore për shkak të raporteve që mund të kemi me njëri tjetrin. A duhet kemi kujdes në përzgjedhjen e njerëzve, po thotë, që duhet që kemi marrëdhënie me ta. Ashtu ky e ka mohabetin ndoshta për shoqë, për biznes, në përgjithësi. Po, sigurisht se kur jemi të marrëdhëniet ndërnjerëzore, zgjedhja e shoqërisë dhe zgjedhja edhe bashkëpunëtorëve, edhe po mendoj edhe të biznesit edhe gjitha është shumë e nevojshme. Për arsye se është ndoshta me zgjedh gabumin është shumë vështirë me i përballu dallgë me cilat do të përballohesh. Ndërsa me zgjedh të duhunin, zgjedhja është për Allahu xhaleshanu, po ne s'paku duhet mundohemi ta zgjedhim atë i cili sidomos ata që kanë frikën e Allahut, duhet zgjedhen ata sepse gjithmonë ata do të jenë më të mirë, nuk ka dyshim. Nuk them se ata që nuk janë besimtarë nuk kanë mirësinë ta, ka sigurisht, ndoshta prej tyre janë shpesh herë na tejkalojnë me mirësitë e tyre edhe neve.
Mirë po ja që ajo rregulli duhet ndiqet besimtari, duhet besimtarin. Prandaj edhe marrëdhëniet duhet të ndërtojnë bazë të besimit. Jo të ndërtojnë bazë interesit. Sepse po e ndërtove bazën në shoqëni ose në biznes ose vetëm bazë të interesi i cili është një pjesë e asaj marrëdhënie, atëherë mund të përfundon ashtu si nuk dëshiron. Interesi shkon e vjen. Shkon e vjen. Jo, po nëse interesi është i bereqetshëm, mund vazhdoj sa të vazhdon bereqeti. Në momentin kur ndalet bereqeti ose stagnon, atëherë edhe ajo shoqëni mund të përfundoj. Prandaj duhet dashnia tjetë për Allahun. Kur e lidhim dashnin për Allahun, kur them për Allahun, nuk është e drejtë me thonë unë du për hatër Zotit me fjalë. Po dashnia fillon me sjelljen korrekte ndaj njëri tjetrit. Tu mos i lën hapësinë tjetrit mos sjell keq me ty. Tu mos i lën hapësinë tjetrit me qenë i padrejt me ty. Tu mos i lën hapësinë tjetrit me ta bo zullumin sepse ti se ke bo asnjëherë atij. Prandaj edhe zgjedhja e shoqënisë, ka në hadithet pejgamberit sallallahu alajhi wasallam i cili me zgjedh shokun e devotshëm, po edhe kur e han ose kur e jep ushqimin tjetrit, që na ju japim shokëve, mas tepe ushqimin edhe aty në tabel, mos me hangër ushqimin tuaj kërkush përveç atyre që janë të devotshëm. La yakul ta'amaka illa at-taqi, ka në hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj domethënë për zgjedhja është shumë e nevojshme. Na nuk e dim gajmin, nuk e dim msheften, po duhet ta bëjmë për zgjedhjen aq sa kemi mundësi në ato mundësi që ne ka dhënë Allahu xhallahu shanu, po në qoftë nevoja me vetë dikon i cili kish me na uzull, kish me na ndihmu në rastin e miqësive, në rastin e shoqërive, në rastin e bizneseve të ndryshme, sepse po më e mira kësaj është, po flas do të ndalim një pikë, ndoshta është pak jashtëtemes kësaj pike, por nuk është jashtëteme sepse lidhet me marrëdhënien njerëzore. Na sot e kemi një tëmet të madhe. Besimi jon na ka çuar te probleme të mëdha. Pa marrë parasysh, besimi është i ndërsjell, është i nevojshëm. Besimtari zguxon me ushqyt dyshim për besimtarin. Mirë po, duhet të ty përmbahet disa rregulla. Për shembull, te borxhet, te bizneset duhet të shkruhet. Edhe atë shkrim ose atë kontratë duhet ta dëshmojmë ose ta vërtetojmë me dëshmitar. Në shumicën e rasteve shoqënit po na dështojnë sepse na i kemi injoru urdhin e Allahut. E na e dim të gjithë se ajeti më i gjatë në Kur'an cili është? Ajatul Dein, e cila përshkruan hollësisht urdhrin e Allahut për shkrimin edhe për shkrimin e borxheve, kontratave, marrëdhënieve tregtare, biznesore edhe me dëshmitar. Na po janë shkaluar. Në momentin kur ti e ke shkaluar një urdhën drejt për drejt Allahu xhallahu shana, atë pasojat janë të mëdha sepse besimi i jon është i mjaftueshëm, i ndërsjell, na nuk duhet me ushqy dilema edhe paragjykime edhe pasiguri për njëri tjetrin. Mirë po, në momentin kur e kemi shkel një parim të Allahu xhallahu shanu, e kemi hu veten një peshoj të pasigurisë. Një peshoj të pasigurisë sepse na jemi njerëz edhe kemi momente të hidhërimit që shpesh janë të parasyshme, momente të dëshpërimit sepse nuk kemi qenë sa duhur të lidhur me Allahun xhallahu shanu, e ato ndikojnë, e të gjitha këto pastaj mundohen me gjithmonë njeriu është ushqen dobësinë vetveten e tij dhe mundohet ato dobësitë e tija me atribut dikujt tjetër, me gjetë sebebin dikujt tjetër, jo të vetvetja. Po të kishim me qenë me gjetë të vetvetja, zor se kishim me mritë të tjetëri, me bo të lashe me tjetërin. Mi për problemi jonë se na doj me gjetë dobësinë të tjetëri, jo të vetvetja. E në shumicën e rastë dobësia është të ne, sepse na kemi qenë sebepçarët e thashtë një insert i vogël për asaj që quhet marrëdhënie ndërnjerëzore, që është tregtitë, bizneset, që duhet patjetër me shkruar një kontratë, edhe me vërtetu me dëshmitar, ose sot po them nëse noteri i sodit e lun rolin e dëshmitarit, po mendoj legal ose zyrtar, nuk nënkupton mos besim të njëri tjetrit. Përkundrazi, e ke rrit mos besimin e ke forcu sepse e ke kryer urdhën të Allahut, i cili është bazë edhe esencë në marrëdhëniet tona ndërnjerëzore. Prandaj, të gjitha këto
përzgjedhja në momentin kur ne ja anashkalojmë ato përzgjedhjet edhe mësimet e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, urdhat e Allahut, mësimet e Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, pasojat i kemi të pashmangshme. Prandaj duhet të pas kujdes edhe në përzgjedhjen, edhe të shokut, edhe të mikut, të familjes, po edhe të shokut të rrugës, edhe të biznesit, edhe të udhëtimit, edhe gjitha këto, sepse janë të rëndësishme, sepse janë të lidhur në drejt me personalitetin tonë edhe me lidhjen tonë me Allahun xhallahu. Edhe një pyetje, këtë Ramazan kemi shumë të rishikues që na shikojnë sidomos nga diaspora, tu marr prej Austrisë, Gjermanisë, Zvicër, Francë, sonte një të rishikues nga Gjermania. Thotë sa ka ndikim COVID-19 në marrëdhënien ndërnjerëzore dhe a është pozitiv, sepse ne e dimë se ky virus i ka bashkuar shumë prind me fëmijët e vet. A thu se ky virus është shkaktar për disa mëkate të shumë personave dhe ka ardhur koha për pendim të sinqert. Mund të pajtohem me pyetjen për një pjesë, po për një pjesë nuk mund të pajtohem sepse pajtohem ato se në atë pjesën e familjes, sepse në një mënyrë ose tjetër patëm fillu me qenë shumë zyrtarë në familjet tona. E përmendet edhe ju Faruk Efendi më herët, kur ne kemi dalë herët prej shtëpie dhe mi kthy shumë vonë. Biles prej këtyne batutave të këtyne ditëve që po tregohen, njeni po i thot krus, familjes, për njonin prej fëmijëve, ky kush është, i kujt është. Ky thot është fëmia joni i dytë apo i tretë ose i katërt, s'është me rëndësi, e thaj po çuditet sa ka rrit pikurit. Do të thonë prej pakujdesisë. Kjo është batut, mund të mos jetë edhe vërtet, mirë po, sigurisht një farë mënyrë e ka shpreh atë brengen që njerëzit kanë pas fillu me qenë shumë zyrtarë me familjet e tyne. Do të thonë kjo është një vërtet edhe një e mirë që na ka sjellë se na nuk duhet gjithmonë të këshyrim këto pandemitë edhe këto janë sprova të Zotit xhaleshanu, pa marrë parasysh a është shkaktar njeriu, a është të gjitha janë me caktimin e Allahut. Edhe kur është shkaktar njeriu, mirë po njeriu, nëse është shkaktari drejt për drejt e merr hisën e vet. Mirë po pjesën e të kaderit dhe caktimit të Allahut xhaleshanu është pjesë që është Allahut, e jona është ta ballafaqohemi konform urdhave të Allahut dhe mësimeve të Resulullah sallallahu alaihi wasallam, duke mos e mohu, duke mos e shat, duke mos u dëshpëru, duke mos u demoralizu, po gjithmonë të ushqy shpresë edhe të u kthy te Allahu xhaleshanu, e kur them të ushqy shpresë, të u kthy Allahut, kjo nuk na kupton se na duhet mi anashkalu masat të cilat i parashojnë ekspertët. Se shpesh herë po ballafaqohem me njerëz dhe me xhamat që thonë, hajt më se çka e ka shku Zoti bat. Nuk kemi dilema, as nuk diskutojmë. Në këtë, në caktimin e Allahut. Mirë po, ato mundësi që ne ka dhënë Allahu xhaleshanu, edhe ka ana e mjekësisë ose shëndetësisë, ekspertëve të shëndetit, ekspertëve të sigurisë, ekspertëve të pandemive, cilët kanë njohuri edhe mund na japin diçka prej përvojave të kalume se si mund të menaxhojmë ose si mund të ta përballojmë, ajo është e pashmangshme, bile është pjesë me u përmbajt rregullave, është edhe prej porosive të Resulullahit sallallahu alaihi wasallam, i cili na ka mësuar, i cili thotë nëse një vend ka ra mortaji nuk është smuj me një emër ose veçantë, po janë të gjitha smujat të cilat thirrën mortaj, epidemitë të cilat sjellin vdekje të shumta ose e kalojnë atë numrin e vdekjeve të zakonshme. Thotë nëse jeni në mesin e mortajës, mos u largoni me bardh. Po nëse jeni jashtë, mos hyni me dëmtu vetveten. Po rrini larg derisa të kalon. Do thonë këto janë porosit të cilat i kemi marrë prej pejgamberit alayhi salatu wassalam, edhe shumica e ekspertëve na kanë thirrën këto. Në këto parime, ndoshta këto janë dy fjalë, një bazë, po pe kësaj baze janë nisë edhe studime tjera të cilat prandaj ne nuk mund t'ja lëm fajin për këto askujt tjetër, ose nuk duhet ta kapim një fajtor për dorë të them ti je fajtori. Nuk ka dilemë se jeta jonë e shthurur në kuptimin edhe të ushqimit, edhe të shëndetit, edhe të gjitha e kanë çmimin e vet. E kam çmimin e vet, ndoshta një prej atyre çmimeve edhe është kjo, viruset pa njoftun edhe ato, mirë po ne nuk duhet ta marrim vetëm këtë kuptim, po duhet ta marrim edhe atë pozitive, më pëlqej mirë ajo që ka përmend
ajo pozitive, thash, jemi afru me familjet tona, kemi njoft familjen tonë, bile shumica prej nesh, sot e dim se sa të vlefshme janë bashkëshortet në shtëpitë tona, çfarë punë shkryen ato. Po i shohin tash. Po i shohin për s'afërmi, cilat asnjëherë nuk lodhen as nuk ankohen, edhe për punën që i bojnë, edhe për shërbimin që ne bojnë, po edhe për atë pjesën e edukatës që janë kryesorët në edukimin e familjes. Më thonë, kjo është ajo pjesa. Mirë, po them edhe një herë, nuk duhet të mundohemi fajtorin ta gjojmë dhe ta kapim për dorë, po them bukfalisht në kësi raste, duhet pajtohemi me caktimin Allahu xhaleshanu, ajo që ka ndodhur me caktimin Allahu, qoftë vdekje, qoftë smundje, mirë po detyrë e jona është të përballohemi me to, ta menaxhojmë sa më mirë, të ndëgjojmë ekspertët, sepse më ndëgju ekspertët është detyrë edhe fetare, më ndëgju ekspertët e lamis, edhe me lutë madhin Zot xhaleshanu, nëse kemi ejel me vdek prej kësaj, e lusim Allah xhaleshanu që këtë jetë sebeb që me na të kalu shumë të meta që i kemi pas në një. Nëse shërohen, po kemi vujt, prapë lusim Allah xhaleshanu që kjo pjesë e vujtjes në dynjët na e lehtësoj takimin me Allahun Rabbul Alamin. Po Xhefani, jemi duke biseduar për marrëdhënie ndërnjerëzore, pa dallim feje e etnie. Një teleshikuese pyet, thot, jam një grua e besimit katolik, e martuar me bashkëshortin e besimit islam. Gjatë çdo Ramazani dhe Bajrami, unë e përgatis iftarin dhe drekën e Bajramit dhe respektoj çdo zakon të familjes burrit, por unë mbaj fenë time, festat dhe traditat i bejt të familja ime. Kohën e fundit kam presion të madh nga prindërit e bashkëshortit që unë me domos duhet të kthehem në islam. Biles, edhe fëmijët më ndalojnë që t'i marr gjatë festa me vete. Në kishë ose në familjen e vetë. Tash në marrëdhënie ndërnjerëzore. Islami vetë fakti që Islami e ka leju që një musliman mund të martohet me një muslimane, nuk nënkupton që ajo duhet patjetër të kalojë në fen islame. Më thonë, nëse një musliman është martu me një jo muslimane, natyrisht obligimi i tij i parë është me respektu edhe besimin e saj, sepse në momentin kur ai e ka vendosur të martohet, ai e ka ditë se ajo takon një fe tjetër. Prandaj Islami, ne kemi shumë të qartë Islami ku Allah xhaleshanu thotë nuk ka dhunë ose nuk ka detyrim në fe. Derisa është e qartë e vërteta, këtë vërtet duhet ta pranosh me vullnetin e lirë, jo me imponim. Nuk ka drejt as burri, as fëmia, as prindi i burrit, as prindi jot me ta imponu besimin. Është e arsyeshme nëse të këshillojnë, nëse të mësojnë, nuk është e ndaluar. Mirë po, jo të detyrohen. Ne kemi prej traditës pejgamberit alayhis salam, në këto momente kur po flas më kujtu një ngjarje prej jetës pejgamberit. Erbad ibn Sarje, një sahabi i madh, para se me pranu islamin, kanë luftu në një betejë dhe ai ka rob i muslimanëve. Edhe me qenë se ka qenë prisi i kabiles tij, e ka marrë pejgamberi sa thon edhe u kujdes si rob, shiqani, i besimit tjetër. Rob është për kujdes për to veçanërisht. E ka marrë dhe e ka lidh për shtyllë xhamis. E ka lidh se rob. Mirë po sa herë ka ardhur koha e ushqimit, e ka marrë ushqimin e tij, e ka vënë në mes, ai lidhën kanë hongër bashkë. Edhe pse s'ka qenë i besimit islam, ai ka qenë besimet e vjetra të arabëve. Derisa një ditë prej ditëve, ai ju ka drejtu pejgamberit alayhis salam dhe i thotë nëse në vret, nuk ke vrar tjetër gjë veç një krijesë që ka gjak sikur të tjerat. Se jam njeri, nuk kam kur gjë më shumë se sa të tjerë, edhe unë kam gjak si ata të tjerë. Nëse më fal, më ke fal se je shumë bujar. Edhe pejgamberi sa çka ka bëu, ja ka zgjidhur durrë i ka thonë shko. Ka dalë jashtë Medinës edhe u kthye. Kur u kthye dhe ka hinë në borën e xhamisë pejgamberit alayhis salam, ka ra shahadet me zonë dhe kanë njerëz që kanë thonë, po ti çka të shtyp ti ke çitu, pse e bën këto? Thot e bëna këto që nuk më detyroj Muhamedi prej zorit, nuk më detyroj me e bëni gjatë tillë kur kesh i lidhën, po më liroj. E tash e bëna prej bindjes, sepse e pash se është besimi i vërtet. Prandaj, siç janë mirësjellja me njerëzit, marrëdhënia e shnosh ndërnjerëzore. Mos të flasim për bashkëshort, që kanë obligime prej më të mëdhajave që dalin në raport me njëri tjetrin. Mos flasim këto. Në asnjë mënyrë, as prind
e burrit, as prind nuk do të kisha dëshirë të dëgjoja një gjë tillë se janë ndalojnë fëmijët. Nuk do të kisha dëshirë me ndëgju. Besimi është çështje zgjedhjes. Prandaj Allahu xhaleshanu na ka lënë të lirë me zgjedhje. Nuk ka asnjë detyrim, nuk ka asnjë mekanizëm në Islam që duhet që na jep isharet që na duhet me detyru tjetër me marr besimin tonë. Përkundrazi, e përmeni Orhan Efendia marrëdhëniet me të krishterët. Na kemi raste gjatë historisë islame kur në një vend musliman kanë jetuar një grup krishterë edhe kanë paguar gjizjen. E gjizja është një sasi e një takë cilën e paguajnë jo muslimanët. Për çfarë arsye? Duhet me shpjegu, gjizja nuk është plaçk. Sepse njerëzit e qëllimit këshia e kanë shpjeguar ti, gjizja është një tatim. Ai paguajmë shtetin tonë atë tatim. E kem shtetin tonë. Pse? Sepse duhet paguhet policia, duhet paguhet ushtria, cilët e ruajnë sigurinë, cilët na mbrojnë, na ruajnë, luftojnë për neve. Edhe muslimanët e kanë marrë taksën apo gjizjen prej krishterëve. Në një rast janë rrethu prej armiqve, edhe janë një musliman të pafuqishëm mu mbrojt. Çka ka ndodhur? Prisi muslimanëve e ka ftu prisin e krishterëve dhe ja ka kthy gjizjen. Ka thonë, çka kjo punë kështu? Ka thonë, na po nihemi të pafuqishëm me ju mbrojt juve, prandaj pi u kthejmë hakun e juaj, sepse për këtë ja u kemi marrë. Don e Allah i madhëshëm zhvillohet betejë dhe muslimanët prap arrin të mbrohen, nuk ja u kanë marrë gjizjen brapa. Pse? Thot ja u kemi dhënë në momentin e dobësisë, e nuk kemi drejt ta kthejmë tash. Çfarë çfarë drejtë, do të thonë, nuk na kalon Islami, as tradita pejgamberit as historia e gjeneratave të ndritshme të Islamit nuk na kanë lënë neve as më të voglin mundësi që na me detyru njëri tjetrin me hyrë në Islam, qoftë edhe fëmijët tanë, qoftë edhe bashkëshortet tona, qoftë. Prandaj unë lut Allahin xhaleshanu që ajo grua e nderuar, ajo bashkëshorte e nderuar, nëna e fëmijëve, ta bëj zgjedhjen e duhur në kohën e duhur. Çfarë asaj duket e arsyeshme dhe logjikshme. Fëmijët janë të prindve të dy palëve, të dy palët e kanë hisën e vet, edhe të kujdesit edhe të përgjegjësisë, po sigurisht se do ta marrin edhe shpërblimin për edukatën e tyre për Allahu xhaleshanu. Lutë Allahu xhaleshanu që ato marrëdhënie të përmirësohen, vjeherë e nuse, prindë, fëmijë, ta kemi një përfundim të gëzueshëm, ose që po i thonë tash në këtë gjuhën bashkëkohore, happy end. Në këtë. Inshallah. Allah ju rujt. Amin. Orhan Efendi, ajo të shikuese që pyeti më herët ishte pra e besimit katolik nga qyteti i Prizrenit. Shkruajti mesazh sërish. Ajo që më intereson të di, na si qytet këtu në Prizren jemi të njohur për multietnicitetin edhe atë multifetarizmin. Kemi disa etni që jetojnë në Prizren, po kemi edhe disa pjesëtar të disa feve të cilët jetojnë në Prizren. Si janë marrëdhënie ndërnjerëzore në përgjithësi, sepse padyshim që kur ka raporte të mira, kur ka ankesa, kur ka diçka, sadopak në përmbledhje bashkë me imamët i trajtoni këtë gjëra. Në parim, jo vetëm kështu në parim, por në përgjithësi nuk kemi ndonjë rast, madje edhe nga kalura s'kemi ndonjë rast, bëhet fjalë për nivel shekuish, që qyteti i Prizrenit e mban mend se në këtë vend ka pasur mosdurim fetar, mosdurim në baza fetare, etnike, kulturore e kutadi. Bile, mund të themi se qyteti i Prizrenit është shembull ideal, si rrallë qytetet e tjera, sepse ndoshta edhe të tjerë do të mund të ishin të tillë, por se kanë këtë mundësi. Në Prizren jetojnë të gjitha etnitë që janë në Kosovë i kemi në Prizren. Të gjitha besimet që janë në Kosovë i kemi në Prizren. Pra bashkësitë fetare. Por bashkëpunimi, koekzistenca me relacionet ndërshoqërore, marrëdhëniet në mes të njerëzve janë në nivelin e kënaqshëm, edhe në para disa ditësh e patëm këtu edhe kryetarin e Këshillit të Pajtimit,
që nuk kanë pasur raste vetëm brenda muslimanëve të pajtojnë familje, por kanë pasur raste që të pajtojnë edhe në relacionet musliman të katolik, musliman e kutadi. Gjërsa njëri prej antarëve të këshillit të pajtimit në nivel të komunës tonë është i besimit të krishterë, besimit katolik. Relacionet janë të shkëlqyshme edhe në këtë drejtim një kontribut duhet, një vlerësim për kontributin duhet t'ja dedikojmë imamve, sikur që edhe Mulla Muslia këtu i foli veç disa aspekte, por imamët në përderi se folin akoma më gjërësisht se si ne duhet të kemi qasje me sjellje të mirë, raporte korrekte, marrëdhënie të shkëlqyeshme ndërnjerëzore me pjesëtarët e tjerë, qofshin në baza etnike, qofshin në baza religjioze. Pra bëhet fjalë për një logjik e cila është e ngjizur, bëhet fjalë për një koncept që është shtresuar në identitetin ton si popull, si bashkësi, si shoqëri në përgjithësi. Nuk mund ta gjesh një musliman të mirëfillt i cili e injoron një pjesëtar të komuniteteve tjera, qoftë në baza etnike, qoftë në baza fetare, pse janë të tillë. S'mund ta injoroj asnjë. Edhe në atë familjen që ishte fjala ajo që bëri pyetjen, është e ndaluar rreptësisht që të injorohet bashortja për shkak të përkatësisë së saj fetare. Pra nuk është një punë dëshire, është e ndaluar. Në asnjë aspekt nuk duhet të ushtrohet trysni e dhunë. Dhuna tash mos ta marrëm atë dhunën vetëm fizike. Por edhe nëse dikuj atë prash duke thonë hajde, kjo s'është. Allahu i ka thënë pejgamberit alayhis salam: "Efa anta tukriha an-nase hatta yakunu mu'minin." O Muhammed, a ti don njerëzit të detyrosh që ata të bëhen musliman? E këtë ajo misioni, të them kështu, relacionet ndërnjerëzore, debatet duhet të ekzistojnë, sepse na edhe si platformë të Kuranit e kemi që duhet të zhvillojmë debate, dialog me jo muslimanët, qofshin të krishterë, qofshin hebrejnë, qofshin të kudo të çfarë. Është kjo legjitime, edhe burri dhe gruaja duhet bisedojnë me fuqinë e argumentit, me fuqinë e bindjes, sikurse që edhe në relacionet ndërshoqërore duhet bisedojmë. Ama çdo proces duhet të rrjedhë në bazë të dialogut, të mirëkuptimit, pa implikuar në asnjë rrethon, në asnjë moment elementin e trysnisë e të dokonisjes. Në Prizren duhet ta përfundoj këtë përgjigje. Kemi një bashkëpunim të mirë, edhe bashkësitë fetare në mesveti, por na vetimi në qendrat e qytetit, na shohim plot biznese, në qendrat e qytetit të Prizrenit, ka me emra të krishterë. Për shembull Zefi, është një qofshin argjentari, qofshin butike, ku tani ka emra të krishterë që të vendosur dhe këto dyqane i vizitojnë edhe familjet muslimane dhe pas një problem. Bashkëpunimi nuk është të vetëm në raporte thjesht kështu qytetare kolegiale, por është edhe në raporte ekonomike, në raporte miqësore, raporte të punës, raporte besa edhe partijake politike, sepse kemi relacione kur të krishterët votojnë muslimanët apo muslimanët votojnë të krishterët. Kjo është një qasje shumë relaksuese dhe unë them fund e krye, duhet t'ja dim shumë për nder që ne si bashkësi muslimane përbëjmë as shumica në vend, këtë logjik e kanë mbjell, këtë logjik pozitive e kanë mbjell tek qytetarët në masë shumë të madhe hoxhallarët, me dersit e tyre që në asnjë moment, jo pse është dëshira jona, jo se mund të jetë projekt social i yni, por është logjik kuranore, logjik e fesë islame që jemi korrekt me të tjerët. Vëllai Zoti që kjo harmoni që përmendet edhe ju Efendi, po edhe Orhan Efendia, të vazhdoj edhe është siç ka qenë të kaluar, të vazhdoj deri në ditën e gjykimit, sepse
Kështu ishte edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç përmendet edhe ju. Hoxha Efendi, jemi në minutat e fundit të emisionit tonë. Po do edhe një sqarim të marrim prej jush. Për hir të këtij raporti të mirë që njeriu e mban me tjetrin në këtë dynja, për këto marrëdhënie të mira ndërnjerëzore që e kanë njëri me tjetrin, a do të kenë sevap edhe në ditën e gjykimit, apo do të mbesin me këtë dynja dhe harrohen? Edhe ndonjë rast që është më interesant për marrëdhënie ndërnjerëzore në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ose ndonjë rast të vetë pejgamberit, sikur ai që ishte më të krishterë më herët, më atë që ishte i fesë të arabëve. Shqonin me qenë se tema e jonë është marrëdhënie ndërnjerëzore. Çdo vepër thash e ka shpërblimin e vet, çdo vepër është ibadet. Kur thënë marrëdhënie ndërnjerëzore, nuk nënkupton vetëm muslimanët. Absolutisht. Në asnjë moment e përmeni Orhan Efendia edhe kartën e Medinës. E përmendim edhe pjesë të tjera ku pejgamberi alayhi salatu wasalam të historisë të ndritur të muslimanëve dhe gjenerata të para të islamit në asnjë moment nuk janë ndallu. Bile hadithi po nëse s'bëhet tepër do ta përsëris edhe pse e tha Orhan Efendiu më herët, pejgamberi sa sam në një mënyrë nuk do të thoja kërsim, po paralajmërim se ai i cili do t'i bën dëm një muslimani do ta ketë kundërshtar pejgamberi alayhi salatu ditën e Kiametit. Dërsa ai i cili i përgjigjet, ja jep të drejtën, ja jep hakun një jo muslimani, do ta ketë krah pejgamberin alayhi salatu wasalam. Ndoshta nuk do të zgjatën shumë, do t'ju përmend një tregim shumë prej jetës të Omerit radiallahu ta'ala anhu edhe Muawiya ibn Abi Sufjanit radiallahu anhu ejmejn. Në kohën kur kanë qenë tri, kanë qenë tregtar kuajsh, edhe kanë qenë bashkëpunëtorë në tregtinë e tyre. Edhe një herë kanë shku edhe kanë bërë tregti me persianët. Sepse kuajt e arabëve kanë qenë shumë, edhe sot e kësaj dite janë racë shumë e kërkume në botë. Po dhe në atë kohë kur Këkali ka qenë një prej mjetëve të luftës kryesore, kanë shku edhe kanë bërë tregti me djalin e mbretit Persisë të asaj kohë, nuk kujtohet emri tash, pa djali pas ka qenë jo burri i mirë. Ja u ka marrë kuajt edhe nuk ja u ka dhënë paret. Këta janë një të dobët sepse kanë qenë në një vatan të huj, në një vend të huj, edhe s'kanë mujt me realizu drejten, kanë tentu disa herë kur janë dëshpru edhe ju kanë mbyllë gjitha dyert, kanë dalë edhe porrin të dyert e kështjellës. Në dyert e kështjellës, po i takon një njeri. E thot, çka boni ju arab këtu? As keni para, as keni kur gjoha, as tregti, edhe ata ja çajnë hallin. Thot, unë do t'ju aranjoj një takim me mbretin se është njeri i drejt. Kjo para islamit. E u ka aranjhu takime dhe mbreti kur e ka marrë vesh, se çfarë ka ndodhur, ka marrë edhe dëshmitë e tjerëve, e ka detyru djalin e tij mi u pagu hakun edhe dëmshpërblimin. Edhe jo në kthy. Kur ka ardhur koha, Omeri radiallahu ta'ala anhu është bë halife, ndërsa Muawiya ibn Abi Sufjani vali në Sham. I ka pëlqyer një vend për xhami. Po ai vendi pas ka qenë një jahudive. Edhe ja ka qenë, si me thonë, tash këto të komunës me ta qenë një letër, një të vakufet, du të me liru se është interes i përgjithshëm, shtetënor. Pa kur farë paralajmërimi, pa kur farë kërkim falje, edhe ai të nëgju për drejtsin e Omerit, radiallahu ta'ala, e ka marrë dhe ka shku një letër. Kër i ka mri letra, e ka lexu, ja ka shku një përgjigje Muawiya ibn Abi Sufjanit, edhe i ka shkru, i ka thonë, lestu adele min melikil furs. Ka thonë, unë s'jam maj drejtë se mreti i Persis. Ja ka kujtu në gjarjen. Çka do më thonë zullumi, kër i ka mri letra, e ka marrë Muawiya ibn Abi Sufjani atë letra dhe shku dhe ka kërku falje jahudis. E jahudia, kër e ka pa madhërin e marrëdhënieve, e përkujdesit, halifes muslimanve, edhe të valis muslimanve për pasunin e jo muslimanit, e ka pranu islamin edhe ka dhuru tokën për xhami.
Prandaj shiqoni, kur e bëjmë një vepër, në këtë rast, i bëjnë pa drejt një jo muslimanit, pse jemi shumicë, pse jemi në pushtet, pse kemi mundësi, mos mendon dikush se nuk do të përgjigjet për Allahut. Do të përgjigjet për Allahut. Po them edhe një herë, po kthehem te hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Do ta ketë në krahën e kundërt pejgamberin alayhi sallam për shkak të zullumit ose të padrejtës që i ka bë jo besimtarit. Fjala në këtë rast jo muslimanit. Po në rast se ja ke bë i ke qëndruar në krah edhe ja ke dhënë të drejtën, edhe nuk i ke bë zullum, do ta kesh në krahën tonë prapë Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Elusim Allahun e madhëshëm xhelle shanu na bëj për atyre të cilët do ta kemi krah pejgamberi sa ditën kur do të takohem me Allahun xhelle shanu. Ma kujtove diçka këtu në prezent. Kemi raste kur marrim ndonjë iniciativë për ndërtim të ndonjë xhamie në vende të caktuara, tash s'është më rëndësi. Kemi raste që edhe prej të krishterëve, prej katolikëve, vënë edhe bëjnë pagesa, japin ndihma konkrete për projektin fjalë. Bile kur e kemi pas rastin e xhamisë së Kalasë dhe që kemi akoma në procedurë sipër. Mbaj mend tash janë 3-4 vite ka ardhur një i besimit katolik në zyrët e Këshillit të Bashkisë Islame të Brezilit edhe ka kërkuar që çka unë mund që ndihmoj juve për ta ndërtuar xhamin, për ta rindërtuar xhamin e Kala. Konkretisht edhe ka shprehë gatishmërinë që të dalë edhe para mediave dhe publikisht, por s'ka pas, shumë e kemi vlerësuar lart për gatishmëritë të tij që në një formë edhe ai po interesohet për realizimin e një të drejtë, e një drejtësie. Se xhamia në Kalan e Prizrenit bën fjalë për një përshtim të një padrejtësie ndaj këtij objekti. Ai e shifte sikur ai rasti që ishte në pyetje me mbajt drejtësinë ndaj jo muslimanëve, edhe ky interesoi për realizimin e një drejtësie kur ishte fjala për muslimanët. Dhe Zoti që drejtësia të mbretëroj për herë, në veçanti atëherë kur ka nevojë njëri, kur ta ndin veten ndopt, dhe Zoti që kjo drejtësi, pa më parasysh, siç përmendet edhe ju Efendi, se çfarë feje është, çfarë etniciteti është, atë që na ka dhënë Kurani, atë që na ka dhënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ne si musliman ta zbatojmë jetën tonë. Po Efendi ishte kënaqësi t'ju kemi sonte këtu në mesin tonë. Dhe Zoti që takohemi sërish ende në ndonjë emision tjetër pas Ramazanit inshallah. Faleminderit. Faleminderit edhe ju që sonte ishit me neve. Të nderuar të shikues, sonte pra kishim mysafir në studion tonë këtu në Konakën e Sinan Pashës, kryetarin e Këshillit Bashkisë Islame në Pej dhe antarin e kryesisë së Bashkisë Islame të Republikës Kosovës, Hoxha nderuar Musli Efendi Arifaj, cilën e falenderojmë për kohën që gjeti dhe erdhi nga Peja në këtë ditë Ramazanit agjerueshëm, padyshim që në këtë ditë të zahmetshme me marrë gjitha rrugë deri këtu, dhe Zoti që ta shpërblej për mundin që ka bërë deri këtu. Ndërsa juve me gjithë këto porosi, me gjithë këtë bagazh, me gjithë këto emanete të marra edhe nga Zoti, siç na i shpjegoi Hoxha i nderuar, por nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, le të shërbejnë për ne, për secilin veç e veç, që ato t'i praktikojmë, t'i zbatojmë e jo vetëm muhabete e derset të cilët kemi dëgjuar. Duke shpresuar që të takohemi edhe nesër, ju përshëndes. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Faleminderit.